shkruan Mehmet Prishtina. Hera e fundit kur është intervenuar në kompleksin e Jasharve nuk ishte qenë nga institucionet e Kosovës, por këtë e kishte bërë një donator nga Turqia i cili në mënyrë vullnetare kishte investuar për ta rregulluar kompleksin e familjes Jashari. Për çka flet kjo neglizhencë shtetërore? Si është e mundur që për trashëgimin ton historike e kulturore të jenë më të interesuar të huajt sesa qeverit tona? Kompleksi Memoriali Jasharve është kutia e zeze memorie son kolektive, e cila do të duhet të trajtohej si një dëshmi e shenjtë për vuajtjet dhe krenaritë e së kaluarës, por edhe si udhërrëfim për të ardhmen. Ata që shohin të mjegulluar të kaluarën e kanë problem ta shohin edhe perspektivën e së ardhmes. Heroinët nuk flijohen për të rregulluar statusin e tyre post-mortum në shoqëri, por shoqëria është ajo që duke nderuar heroin nderon edhe kuptimin e sakrificës kolektive. Nëse një donator nga Turqia ka treguar gatishmëri më të madhe se çdo institucion yni për ta rinovuar kompleksin e Jasharve, kjo tregon se ne heroin t'i shfrytëzojmë vetëm sa për të bërë karrierë politike ose për të përfituar ndonjë pikë si kompensimi pa aftësive tona. Qasja që kanë popujt ndaj heroinëve të tyre është rentgeni më i mirë i ndërgjegjes kolektive të atij populli. Nuk është hera e parë që vullnetarizmi i individëve tregohet më i fuqishëm se gatishmëria e shtetit për të nderuar heroin. Kështu ishte edhe me rastin e ngritjes së shtatorëve të kolosit ton Hasan Prishtina në qytetet tona kombëtare Shku, Prishtinë, Tiranë e Vlorë. Madje ajo çka tingëllon edhe më absurde, institucionet tona shtetërore, jo vetëm që nuk dalin në ballë të aksioneve, por ato edhe sabotojnë në forma të ndryshme. Këtë nuk mund ta shpjegoj asnjë logjikë normale pos logjikave të djallëzuara që kanë bërë pakt me të keqen. Lënia në harrese e kompleksit memorial të Jasharve dhe premtimet e çdo qeverie se ajo do të restaurohet së shpejti, është treguesi më real i qasjes institucionale ndaj memorjes son historike, e cila po të mos ishin individët entuziast do të mykej në kthinat e neglizhencës. Kujtesa kolektive e popullit hebre u konservua në një strategji të tërë projektesh që shteti bashkë me donatorët e ka ngritur. Prandaj sot kujtimi dhe edukimi për Holokaustin është ndëruar në doktrinë fakultative të shumë sistemeve arsimore në botë. Kjo nuk është arritur lehtë, por vetëm një popull dhe një shtet që çmon sakrificat e heronjve të vet është në gjendje të bëhet model edhe për të tjerët. Adem Jashari në ballafaqim me ushtrinë kriminale serbe të Miloševićit u vetflijua me gjithë familjen. Ky është një rast i rrallë në historinë e njerëzimit. Mirpo çka bëm ne si shtet dhe si popull që këtë sakrificë sublime tua prezantojmë si doktrinë edhe popujve të tjerë? Jasharajt e bën atë që rrallë mund ta imagjinoj mendja e njerëzit, por ata lirinë e popullit të tyre e vendosën mbi jetën që e këputën në mes. Ata sakrifikuan edhe fëmijët e tyre sepse vetëm kështu fëmijët e tjerë të Kosovës një ditë do ta gëzonin lirinë. Asnjëherë nuk është vonë për të bërë vepra të mira. As tani nuk është vonë që shteti ynë më në fund t'ia kthej familjes së flijuar Jasharin në prekaz të Drenicës nderimin që i takon. Një shtet që ka fituar lirinë mbi gjakun e heronjve, duhet ta shndërrojë nderimin në kod sepse vetëm në këtë mënyrë vendosim një tull të vogël mbi kullën e madhe të atë dhe dashurisë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.